Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Sport News me takimin tonë të parë të javës për të njohur materiat më të fundit nga bota e sportit. Ilir Daja nuk është më trener i Partizanit. Ky ishte një përfundim i paralajmëruar fill pas humbjes së dytë në derbi, por këtë herë drejtuesit e klubit të kuq kanë planuar dorëheqjen e teknikut kryeqytetas. Daja largohet nga Partizani duke lënë klubin në pozita pak të favorshme dhe shumë të paqartë. Ndërkohë seancën e fundit stërvitore e ka drejtuar zëvendës trajneri Renaldo Kalari. Një lëvizje kjo e drejtuese për të fituar më shumë kohë deri në gjetjen e zëvendësuesit ideal. Unë do ulem edhe me drejtuesit, sepse dikush do marrë përgjegjësinë për gjendjen e Partizanit. Natyrshëm që në këtë rast e përgjegjësinë kryesore e merr trajneri. Nëse shikohet që përgjegjësia do bjerë totalisht mbi mua, sigurisht që mundet që edhe ardhmja ndoshta duhet klubit gjej një zgjidhje në favorin e Partizanit. Ilir Daja dha sinjalet e para me njerë pas humbjes së dytë në derbi. Këtë herë, drejtues të Partizanit nuk e kanë refuzuar dorëheqjen e tij, duke gjetur gjuhën në përbashkët për largimin e teknikut kryeqytetas. Në fakt ishte thjesht çështje kohe, ishte e qartë nga të gjithë se një tjetër humbje në derbi do të ishte fatale për Dajën dhe kështu rezultoi. Ilir Daja nuk është më trajneri i Demave, duke dhënë fund një aventure të nisur në gusht të 2020-s. Në vitin e tij të parë, Daja zhvilloi një sezon fantastik, duke kaluar çdo pritshmëri dhe duke qëndruar në garë për titull deri 2 javë përpara fundit. Ky duhet të ishte sezoni perfekt për të sinuar titullin kampion, por në shtëpinë e kuqe gjërat nuk u bën se duhet. Pasi në këtë përfundim, Daja nuk është i vetmi person përgjegjës, por në fund është gjithnjë trajneri që paguan faturën i parë. Daja largohet duke lënë Partizanin në vendin e 5 në kuotën e 18 pikëve, por mbi të gjitha largohet duke lënë të kuq në një situatë shumë të paqartë dhe shumë të vështirë teksa janë jashtë çdo objektivi. Drejtuesit e klubit nuk dëshirojnë të nxitohen, kërkojnë të marrin më shumë kohë për të gjetur zëvendësuesin ideal. Për këtë arsye, stoli është besuar provizorisht Renaldo Kalarit, zëvendës trajneri i Partizanit, deri në gjetjen e njeriu të durr që së bashku me drejtuesin do të përpilojnë merkaton, me shpresën për shpëtuar këtë sezon.